Atëre, Romeo, çfarë ka ndodhur që ti ke ndryshuar mendim në raport me Eglën, që ke ndryshuar mendim sipas Julit, që tani ti je më i fortë në krahasim me çfarë thoje përpara dy apo më shumë javësh? Tani, si që thonë ta gjithë, do e nxjerr jashtë, do dal jashtë të gjithë, dua jashtë, jo mërse dhe këtë do e nxjerr, për gjithë njerëzit që kanë afër dhe mbajnë afër. Unë, në një moment, unë ndjeva i ofenduar, sepse po më thonë pa fund kalama, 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 dhe mora, dhe mora, godin e qumështit. E i thashtë ti, tutje, do pi qumësht dhe do flasë me ju. Dhe filloj e gla, kalama, idiot, zdi ndezësh makinën, dhe unë vazhdoj ashtu e dozën, imaginotë të mundi, një kalama, idiot, që zdi ndezësh asë makinën. Dhe shdoj që vazhdoj ashtu e këtyre krasimeve që këta më bënin. Dhe tani, Juli më pyet mua, ku e gjenë sigurin ti, edhe unë i them, tek vetja, dhe kam besim të vetja. Jo, më tha, nuk është kjo, e di si më duk vetja. Më duk vetja si ishë, sigurisha të kujci manushit, që Juli bënde pyetje, një kishtë gjitha alternativa dhe përgjigjes, dhe unë dhash përgjigje në gabuar. E kupton? Dhe unë pyes Juli tani, nuk të përgjigjeu, nuk të përgjigjeu përgjigja ime. Kush përgjigje është, Juli, se unë të dhash përgjigje në plak? Kush është? A mbaroj kjo? Jo, kjo, po, unë jam shumë praktik, jam shumë praktik. Qumë shirë të bom praktik. Juli, qëfar opcionesh kishe ti në mëndje kur thua ku e ke fituar ti këtë siguri, Romeo? Unë besoj i kam dhënë të gjitha përgjigjet në atë klip që sa pëpam. Unë kam parasysh një Romeo, se kjo thot me që i keni thënë gjithë, po neve kemi këtu një Romeo që është mëj miri, është mëj dashuri. Së nga ty? A ndërhyve? Ok, njës, në ndërhyve, absolutisht. Kam veshin së murë, dreshje morë. Pip qumësht, e rirat. Tani. Igla, nuk e ke veshin së murë, ishte gjdo gjë okej, mjeku nuk tha asë gjë të që diqme. Tani, të lutën. Legion, kam një traumë ke veshin dhe më përësën. Mua më pëlqenë që ti doj që të ullën tonet në atë shtëpi, jam shumë i lumëtur me këdo që e bën atë thirje për të folur në qëtësi. E kam në vojtë, një dëmë fizik, por unë veshin e kam në traumë, Legion. Dhe kjo është në lëkurën time, jo në lëkurën tate. Jo, e kuptoj, unë po them vetëm atë që tha mjeku. Atere... Nuk ka traumë, nuk ka vrim. Nuk ka vrim. Vazhdojmë me Julin. Si do bëjmë? Si do bëjmë, ta qëjmë i mendim dhe e në fund këtë dëmë, zullë që nënda. Do bëjmë, si do bëjmë, ose do ikësht e ti të shtunën. Tani, e thash edhe gjatë klipit, kemi një Romeo të modest, të bukur, të mirë, emocional, që i do të gjitha në këtej, dhe ka një javë që ka ndryshuar mendim. Dhe unë bëjë thjesht një pytje. Kue pe një javë? Kue Po, kur ka arde e glamës, një vjetë një të skranësi. Ku e more ti sigurin, zoti Romeo, dhe fjala, kam vetë besim, nuk më ri, pse, sepse kam vetë besim, e kemi gjithë ne që imi futur këtu, se këtë që imi futur, se s'kemi që imi futur me besimin e dikuj tjetër, me vetë besim imi futur. Unë nuk besoj se ka. A ka mundësi ta që e dhe në fund, o ti, o zoti Peshë. Tani, edhe njerë, unë i bëj një pytje dhe Romeo bëj një fug këtu, nuk e di pse u tensionu kjo zotria, dhe më tha, do ta bëj në prime, tha, pyetjen se qa mendimi ke ti. Unë kur bëj pytje, s'kam në mendim. Unë duhet marë përgjigje. Po pra unë të atash përgjigjen. Qetësohme se të gjova, budaliqit e tu e gjova. Unë po ofendoj, nuk është qaj, nuk e kuptoj. Një fëmi nuk ofendoj. Pas kësaj pytje, Ledion, më vjen budala, idiot, se që më tha atje, ku di unë, ti kështu, ti ashtu, pra nuk sa ofendime, mas një pytje. Se më përmënde presin. Oke, që t'i lëmë... Se më që ka presi, jo t'i lëmë këpërsirë. Me kalamajt e kopshtit këtu, nëmër 3, do pojmë më betë. T'i lëmë, t'i lëmë, Juli, që mos mërëmi me kopshtira. Do me thënë, a keti diçka në mëndje, kur thuaj që... Po mërë po, e ka në mëndje, ta thash. Këtë duan të... Ky njeri ju i drejt, si na u bëj shdrejt? Si me ndonë ti që është bërë i shdrejt? Nuk e të duan. Se ta s'ka besin dhe vetja, pëse jam i shdrejt, mërë vla. A ka mucimë, mërë vla, e. E, unë nuk flasë, mo, s'kam komendo, Ledion. Dhe t'lasi Romeo, hajë. Spektakli Romeo, t'lasi Romeo, me s'kemi komendo. O, Juli, Juli. Jo, jo, s'ka Juli, Juli. O të flasë Romeo, këtë qëmi. Po pëse bëni ka që...
E kupton? Dhe s'po flasim ne. Po pse bëni kaq fataliste? Po më shkoi jeta duke i thënë. Nuk po flasim, kanë. Mbyllë njërit, mbyllë tjetrit. Po kushtun e respektova kur foli. Atëre meriton, lere. Çfarë kemu? Lere të flasim. Atëre Juli, pyetja. Po me bokte me qesh. Po, dakor. Po ti më o Juli, mos u shqetëso. Mos u shqetëso, Juli, mos u shqetëso. Përqendrohu tek thelbi i bisedës. Ama bëu për titë, mërkurë do të bëu për titë. Nuk dua të shkoj. Shikoj, është e pamundur që të diskutojmë në këtë lloj mënyre. Nuk e mandot edhe që bën ashtu dhe rrim ashtu. Çfarë më do? Ledion. Se mandot që të bëj. Çfarë? Se më do të se të vetë ai. Më fal, një sekondë, një sekondë. Po më sakën, më frit mua pra. Po foli më ai. Mos më fut në mes. Mos më fut në mes. Nuk fash asgjë betojmë. Mos më fut në mes, lutem. Na knaqet. Pas ke qenë i thar për botën televizive atë bash. Po thash vetëm një. Po si fillim, si fillim, si nuk keni, si nuk keni respekt për veshët e Eglës, si nuk keni respekt. Po si fillim një herë. Nuk e di. Pastaj së dyti për veshët e shqiptarëve, se për këtë keni marr vesh asu. Stop, stop tani. Mjaft me shaka. Gjithmonë më thonë që unë bëj arrogantin, po me sa duket nuk kuptohemi ndryshe. Juli, tani për ta mbaruar atë që nisëm. Ashtu dhe, tani. Se ti e ke një hamëndësim. Jo, më nuk kam asnjë hamëndësim. Hamëndësimi imi vetëm është që ky njeri hiqet si i drejtë dhe pastaj na çeka i drejt. Pra nuk është koherent. Pastaj na ndel jo emocional. Hiqet si një person që i shet gjërat me si thosh me emocion, që thot Egla është më e mirë, Baci është më e mirë tjetra dhe pastaj del që çeka çekan më dobët. Tani thash, nga e morë sigurinë më vëlla. Se ai ishte ti ai që the ndryshe pak më përpara. Po tha. Po nga erdhi tani vjen këtu. Hejti në bisedë, me qenë se ishte në klip, dhe shqyqy që është kjo se kështë ditë mbrojët se kjo e mbrojët. Dhe, si ka mundësi, po në lema se nga gjirë, si ka mundësi që, me qenë se u fut hejti mua betë, i thash, si ka mundësi, i thash, që njërë ju është njërë kështu, më thash një drejtë në të dyja rastet. Po, a është e vërtet që Egla i ka bërë një të keqë? Jo, tha. A të qika ishtë drejtë? Pra kjo e ndjen zbuluar të njëri unë. Dhe ka që desha unë, me një pyetje që i qita zbuluar të dy. Juli, të të bëj një pyetje direkte. Ti e ke përdaktuar gjithmonë... Ti, Romeo, nuk e ke besuar asë një herë. Kë? Juli, ti, Romeo, nuk e ke besuar asë një herë. Ke thënë gjithmonë që viktimizohet, ke thënë gjithmonë që ka luajtur nga dita e parë dhe nuk ka pasur asë një gjithë të sinqertë, përveç të një momenti që të është dukur i sinqert dhe ke shkuar ta ngushëllosh. A jam i sakt? Po. Dhe në ditën e 94-të, vendos t'i thuash këti lojtari kaq jo të sinqert, kaq manipulatore tjera me radhë, që pse pa pritma sfitove një vetëbesim, kur Romeo për ty që ditën e parë ka qënë kështu. Pra ndaj thash duha të kuptoj një qikë më shumë. Po pra, unë për këtë punë jam këtu, që të shokë personi se si ndryshon nga ditë në ditë, dhe ti them, o dha, që është kjo ndryshim që ke ti? Tani, kunja ju i drejt nuk duhet këtë besi në vete, se këtë s'kuptoj, o dha, të folë me Julin, o dha, jo me Romeo. E ka tjetër kund, e ka tjetër kund. Mirë, atje pyetja ime e drejt për Romeo, ku e kam? Ma thuaj, ku e kam? Sepse ty nuk përgjigja ime. Romeo, ku me ndonë? Ty nuk të përgjigjen përgjigja ime, do të që ti e di përgjigje. Ate, Romeo, ti thua, njësoj dhe përmëndë një kuic të kaluar të Manushit, që opcionet në fakt Juli i ka në mëndje. Cilat me ndonë ti se mund të jenë opcionet që Juli ka në mëndje? Unë nuk e di, unë jam iftuar të kë Manushi Julit. Po mirë, një opinion nuk e ke për çfarë vendime shka. Unë jam i ftuar. Okej, mirë, dakor. Atëre Graciano, ti gjatë publicitetit i the fjalë për fjalë Romeos, ti i ke krahët e ngrota. Dhe je i favorizuar. Dhe je i favorizuar. Pse e mendon kështu? Çfarë do të thotë? Jo, po të thotë, po të për ty. Për ty, për ty e kam, Graciano. I them që është i favorizuar sepse... Dhe i ka krahët e ngrota, pse? Krahët e ngrota sepse ka hejdin. Ka hejdin dhe momentin që nuk bën asgjë, mjafton të bëj një dejt, mjafton të puthet, mjafton të ndahet, dhe voilà, është në krahët. Pra dhe favorizimin e ka nga fakti që ka një raport dashuria aty ndryshen nga të gjithë ju që jeni vetëm. Hejdi, ti mendon se është i sinqert, Graciano? Hejdi, a mendon se është? Po, Graciano. Romeo, që është me zemër të mirë, kjo është e pa diskutueshme.
Por, problemi Romeos është që viktimizohet dhe bën e shton dozën emocionalitetit dhe është një fëmi i kopshtit të... Me po, pra, ja po e thot e Graciano, ushtua dhe Elizabeth. Hejdi, ti beson, a beson, te sincer, a beson të sinceriteti i Gracianos që kur thot që Romeo i ka kratë ngrota e ka për ty? Jo, unë nuk më pëlqen, kjo loj vazhdon, dhe më thënë që fillojnë edhe thojnë Romeo t'ka ty, shqyqyqit ka ty, se vetë zbonë është një loj e stër par me ul figurën e ti, unë këshu e shqyqyqit. Jo, a beson ti se në sinceritetin? Po erdhe dhe mbrojt dhe më mirë se shmbrojt dhe mirë. Jo, nuk është unë ati, po një minutë ju. Kjo, atë që, nuk po futër, se tash i po më futë ju. Po pëse u futë e djemë, djemë pas në se. Jo, unë e Dëgjojmë Edin, ju lutem. Të dëgjojmë pak Edin. Po më fusi këto. Juli, po bën një lloj llafesh, fjalësh, prandaj i thash ka ndryshu, që merr, strapolon, do të thonë merr një fjali të shkëput një fjali të Romeos në mes të një bisede të tijën me Eglën, që ajo e ka provokuar dhe ky i tha, ok, imagjino të të mundi, e kemi bot gjithë këtë gjo, në bisede me kashillike tjej, edhe ky të shi bon një pytje, ku e mori ti këtë vetbesim totalisht me insinuacione, me insinuatë, që insinuojnë ma të? Nuk e di, këtë diti. A pa tje mos ma thuj, qëfar insinuojnë? Dhe do me tjera te, që gjoja ti ke ndryshu, nuk është e ka ndryshu, është normali që... Se nuk bërë, po pse jeni kaq lojtar të dobët sa nuk çoni dot një fjali deri në fund? Po si mund të fshiheni mbrapa gishtit? Po si u fitoka Big Brother i kështu mo? Po çoni më një fjali nga në fund, nga fundimi deri në fund. A unë mendoj që ti e kështu? Po unë nuk e di se çfarë je ti. Ç'është kjo? Mua bëhet kok. Heidi, një pyetje konkrete se ti vdes. Një sekond Romeo, Heidi. Një pyetje konkrete se ti vdes për këto pyetje të skete kështu. Më mirë lojtar Romeo apo lojtar Egla? E Romeo normal. Okej. Arbër. Arbër, Ledion, Romeo mund të ketë fituar vetbesim, mund të ketë fituar vetbesim edhe për faktin që është zgjedhur dy herë lider, por mund të ketë qenë duke luajtur edhe blofin. Ajo që unë kuptoj nga insinuimi me pyetjen ku e ke marrë ti siguri apo ajo lloji i përkëdhelis që bën Graciano, mu më duken si aludime për shkak se Romeo është rocktar këtu në Top Channel. Si që janë një mitë të tjerë. Po rocktar është dhe Graciano. E, po shumë duke. Qëko, rocktar është dhe Graciano, edhe Eriola. Për shtypja ime. Se çfarë garancie mund gjej tjetri brenda lojës? I izoluar Juli, i izoluar Romeo. Tani ne kemi parë lojtarë që kanë luajtur dhe blofin. Qëko, të bëj një pyetje unë ty, me që se më dole këtu, të kjo. A mendon se jetëmiri e kishte për këtë kur thoshte rocktar me Liamin? 100% do burë. Pra që janë rocktar ke topi dhe këta? 100% do burë. Servil dhe rocktar. E thash që parë. Wow, na zbuluat, na kapët, wow, bravo, bravo. Opa, ta rocktar. Lëre se na zbuluan tani. O Juli, që nga vendosur, do e fitoj Big Brother i një nga këto roktare të topit. Të lumë, bravo. Ore, Stefan! O, meriton, do më ndimosh, meriton, do më ndimosh me një nga ato fishkëllima, se nuk fishkëllej do të. Meriton, më ndimosh me një nga ato. Si e bën ti? Ja, bëhet të mamë. Ashtu, ashtu. O, Legion. Po, Juli. Më falë, se me qenë se po e meni me shaka këtë modet. Ku e peti që insinuova këte? E pa arbrin. Arbër, ku e peti? Është mendimi i më Jul. Jo, jo, sepse u dhash një shpjegim. Po nuk më ngrofi shpjegimi. Së ngrofi shpjegimi, kjo është shpjegimi. Po mime dhe kjo është mendimi im. Pyetja unë, atje pyetja ime është, pyetja ime është këtë, pse i dojgji ka shumë ditë, na e thot pak. Si, sepse unë dhe tarë që në këtë, unë prisja që këtë kartët, zë unë e dishtë do e luar të kartën, unë prisja që këtë kartët a luar e më vonë. Po pse diti, pse diti që do e luar njërës këtë kartë? Sepse bërë, sepse bërë, o shumë rëndësishme kjo, o Graciano, Graciano, një sekund. Pse e di kjo zotria që do e luj njëzit të ka? Pse? Pse? Po pse ma pse? Po jetë të njërë! Unë me dy standarte! Unë e di kur përpër të njërë! Unë e di, unë të njërë! Të njërë!
Ja, kaqë. Tan jo aq i dobët. Ky njeriu, ky njeriu është i kompleksuar nga kopa te këmbë. Kemi të bëjmë me njëri të kompleksuar këtu brenda. Për cilin unë ju nuk e çoni bisedën deri në fund. Atëherë, më lejoni t'ju them për ta mbyllur këtë histori, më lejoni t'ju them diçka që është e nevojshme dhe e rëndësishme. Të gjithë juve që jeni aty, kush më shumë e kush më pak, o ka qënë, o do jetë, o është i lidhur me këtë media kaq të madhe sa ç'është Top Channel. Dhe kjo nuk është fare arsyetim për të hamëngsuar asnjë gjë nga këtë lloj. Ky është televizioni i cili prodhon më shumë se sa çdo media tjetër shqiptare, për pasoj ka lidhjet e veta me se cilin prej jush në kohë të ndryshme. Miku dhe dëri. Pyetje për Julin. Koment edhe po, pyetje për Julin praktikisht. Dhe kjo nuk ka lidhje fare me debatin, se unë realisht konsideroj që ishte një ndër debatet më minimalist derim tani. Juli është treguar i zgjuar për ta kapur me loj pyetje shë Romeon edhe biga për Juli në këtë pikë. Po, e ka me pjesën që na digjon shtëpi dhe ma atë që tha që ja, vërtetova që Romeo është i kompleksuar edhe së më shqetson fare këtë fakt. Po, Jul, qëfar do të thot i është i kompleksuar? Është një sekund, është gabim, se të gjithë jemi të kompleksuar, sidomos në rrugëtimin e një moshe derisa ambrim në një pjekuri që vjen me eksperiencën dhe me vitët. Po, mfal. Kështu që të lutem, ma shpjego se është negative, se është negative ose pse është e rëndësishme të evidentosh për shembull që dikush është i kompleksuar, kushdo qoftë ky. Jo, nuk e kam bërë për treguar që është kompleksuar. Thash tani, tregon që është i kompleksuar, nuk është se kam bërë për këtë. Jo, ku e pe? Ore Romeo, a mund të vinë dhon trefimi do dha sustë? Jo, s'ka që s'ka që mora përgjigje mi mbreku. Për të tregu i kompleksuar, thjesht më dhash përgjigje pse e kam bërë pyetjen dhe ky njeriu thash tash po tregohet i kompleksuar. Pse u kompleksu kështu ky? Pse nuk të mjaftoi ajo përgjigje? Ama ne dëgjon se rrugët i Juli historitë ti nuk është shumë i basi të shi mbjeki. Ama Juli në këtë rast tregohet super lojtar. Sepse Juli në këtë rast tregohet si lojtar po. Tregohet super lojtar sepse gjërat që do i kërkon... E në të vjetë e këtërate, që nga për super lojtare? Po, më lemë të marrojë më bërë, që kemë? Tërgohet super lojtare në momentin kur, dhe më thënë, insinuon diçka për të marrë një përgjigje dhe nuk del kur nga goja vetë. Po, po. Edhe tani e tha Ledioni, se thash unë. Apo jo? Jo, fakt e tha Arbi, po ti... Arbi, më falë. Edhe në fakt unë e dha shpjegimin për çfarë kam thënë, megjithatë, po ti nuk rit drejt me gjithatë, megjithatë, duket se është bërë bardh. Kapu me këtë me punën. Bardh i shkreti. Kapu këtë nga ana tjetër me atë. Një seru, një seru shkreti se më është bërë bardh çuni. Po ai se i lodhur i bardh. Je bardh ato. Je dobët. Po ta them prapë, imagjino, do të mundi një fëmijë të bëjë çfarë. Deri shqiptar ta vendosin, a jam i dobët, a jam i fortë. Se i funksionar, ora për këto vetëm. Deri shqiptar ta vendosin. Më fal, një sekondë. Më fal, një sekondë. Lufton vetëm dobët. Ti zotri. Ti zotri. Ti zoti, të them dhe i gjithë tjetër se e gjova këtu. Ti që je ofenduar se tha i rocktar, ne rocktar jemi gjithë. Po jo, nuk u ofendoj, janë gjithë i rocktar. Ti që je ofenduar, duhet ta kishe pyetur veten 5000 herë përpara se ti thoje të papunëve të Shqipërisë Laro. Ti ke gabim. Ti ti ke thënë Laro. Ai është një shari i papunëve të Shqipërisë. Ja tek e bërtë. Që unë ta kam thënë tani vetëm të merr atë reagim. Sepse Laro nuk do të thotë fare ashtu. Ka se ulet dhe se Romeo me sa duket nuk ka patur vetëm debate me Julin, por ka vazhduar edhe debatet me Eglën.